është gjithçka për t'u parë, sepse nuk dim më kush është kush është kush në këtë histori dhe kush përfaqëson kë. Sigurisht të dy këta përfaqësues të mbetur nga e shkuara në këmbë nuk kanë asnjë legitimitet veç e veç. Sigurisht që deputetët e Partisë Demokratike, pavarësisht njëri apo tjetrit, prijës janë legjitim sepse janë aty me votën e popullit dhe natyrisht për sa kohë ne do të shohim se ka shans për bashkëpunim dhe për bashkërendim të çfarë do lloj natyre ne jemi aty për ta bërë këtë. Por situata është jashtëzakonisht e vështirë për momentin dhe do shikojmë si do zhvillohet. Unë uroj që të jetë një proces që shkon drejt një zgjidhje paqësore. Unë uroj që dhuna që pam dhe fortifikimet nga ana tjetër që janë dy anë njërës medalje për hirtë vërtetës të mbeten mbrapa. Faktikisht, Lërzim Basha disa herë në mëndë përsëritur në vijim bëri atë që nuk mund të bëj kur, dikush që ka sensin e përgjegjësis ndaj njerëzve, ndaj institucionit që përfaqëson, ndaj ligjeve të vendit, duke folur për fortifikime dhe duke bërë fortifikime në vend se qartësisht të fliste për nevojën që ai institucion mbrojë nga policia e shtetit dhe duke përjashtuar faktikisht policinë e shtetit dhe sjelljet dhe reagimet para dhe mbrapa me policinë e shtetit janë të ngjashme si dy pika uji të dy kufomave politike. Dhe prandaj unë po them që është e njëjta mbetje ndarë përgjysëm. Është merë ndaj e përgjysëm, s'ke çasgjë se është i soj.